pleq. Ato një muhet me trit. Janë këto fjalët e plakut nga Medvegja që në mes mallit të trishtimit të armën e këtij vendi e shë me rikthimin e të rinjve. E manifestimi tradicional takimet e vendingjes ka bashkuar sot gjithë banorët e Medvegjes që jetojnë në troje të ndryshme. Një numër i madh i banorëve të Medvegjes që jetojnë në Kosovë, por edhe nga diaspora, u bën bashkë për treguar se dikur Medvegja kishte më shumë shqiptar, por që situata brisht politike dhe presionin nga forcat serbe i detyruan ata të shpërngulen për një jetë më të mirë. Ndihmës kryetarja komunës së Medvegjes Leme Xhema thotë se është duke u punuar për rikthimin e banorëve përmes zhvillimit ekonomik. Presa ekziston gjithmonë, na po punojmë në atë mënyrë që intensivisht si krijojmë vendet e punës, ta bëjmë një atraksion në zhvillimit ekonomik, ashtu që vendas të rikthehen këto. Kemi potencialisht mundësi ta zhvillojmë bojën e Sjarinës, kemi minjera, kemi fabrika, ashtu që ndoshta edhe do të investojmë më tepër në këto vende edhe për bujqësi, ashtu që besoj se vendasit do t'i rikthehen këty neviseve. Edhe kryetarja Preshevës, Ardita Sinani, ka inkurajuar banorët që të qëndrojnë në trojet e tyre, duke i bërë apel që të rikthehen edhe ata që me vite jetojnë jashtë Medvegjes. Ky manifestim duhet të jetë inkurajues që për të ardhmen këto troje tona, bashkëpunimi ndërkomunal, me qenë se nuk është duke munguar, Preshevuja Noc Medvegj, që edhe të ardhmen të thellohet edhe më tepër, por duke shfrytzuar edhe mundësit dhe kapacitetet për të bashkëpunuar edhe me komunat që i kemi më të parafërta në Republikën e Kosovës dhe me ato të Maqedonisë. Megjithatë, banorët të paktën në këtë ditë janë bashkë me besimin se një ditë do të kthehen në trojet e tyre. Jam Prishtinë ndalë, të më thonë, dhe s'kom po perspektivë të me jetue, kushtet e vështira, ekonomike, edhe i medalat e. Shumë e modhe, vinë njerëzit nga diaspora, edhe na që jemi këtu, na këtu që jemi pak, vinë nga Kosova, bon, lojnat mira, traditat, shqiptarëve s'harrohen, bon, loja futbolit, njerëzit njoftohen, vinë në për, ata që shumë këtu, përshamu, vinë në për shpijat veta, na që jemi këtu po jena pak. Manifestimi tradicional takimet e vendingjes organizohet çdo vit në fshatin Tupall të Medvegjes, me program kulturo-artistik, nërsa mbahen edhe gara sportive. Medvegja dikur kishte mbi 20.000 shqiptar, por diskriminimet e vazhdueshme të qeverisë serbe kanë bërë që sot këtu të jetojmë vetëm 500 prej tyre. Një maj është një ditë simbolike, ku ata rikthehen në vendingje. Megjithatë, pas kësaj feste, Medvegja përsëri mbetet bosh. Për Radio Televizion 21 nga Medvegja, Hasan Hasani.